vazhdojmë me një pikë humorit, derisa të bëhet gati e Zoja Sofie edhe hyra në duart rokitjet e juaja. Unë i ftoj të dyjat në skenë. Gjera, a po më një mëllit a thiri Sofin, se vëllojnë t'i shka më shtirë. Aj, Sofi! Sofie! Kërëve njerë. Sofie! Sofi! Olla, po ti ma mirë më ma fingro se që pia përgjër, Sofi, i qëve këtë ma hollë, ka dhe që në bo? Mërin, Sofia, një me të kishtë ndodhë prizren. Qka me ka ndodhë prizren, mos të ndonë a i kushin shkuje, kanë heka drynin? Ja. A, me sa kjetë, qa me të fërë? Ja, e kish ka për grumë zëra qëre. Zëra qëre? Po, kofta e ka burri vetë e të qënë shpital. Po? Kënë shpital, doktori asë e këqyrë, asë e bëllafë, plës janë isë të e shokë. Kësh kënë e shokë, ka bre? Doktori pacientën grujën. Po? Aj burri vetë si që që ishmet aty, asë më shti në operacion, asë i cënë. Qa boni gruja? Kur gjë hecë veç ku katke, ajo koj, doktori shoj. Mirja ka bo, aje koj doktori shoj. A ka bo burin aja, që se ka re burin shoj na doktorin, me të sa ka tue. Ska mujtë... Që unë në prezren aja, që s'ka orë për 20 minuta në Prishtin. Pa që dhe po s'ka dit në ato rostë të tragike. Që po ju thëm doktor, pasha shpirtin e nëmës. A, bon, kush me zë nuk ju ka shti me studiu mjekësin. Rogat ja u rritëm, respekt për juve, sot dush. Po? Po nuk janë krejt njëjtë, i më të rame, që që pëtëm. Fakultetin të sovesh një fush. Njerëzi loku është njerëzi lak, aje vjen nga familja, fel është me hiksaj teme. Fel, fel, veç qërëti. Se o kemi rrit bashbol, jo? Jo, lejo, kemi rrit bëll na jem. Jo, lejo, kemi rrit që ka me buksu për të rrëtni. A, po, a? Pa mobre na jem që na jena rani vogel, pej pasha zotin, qështja o kanë rrit, unë e përtu të na pëllujnë me ashtë fikzime. Anive, sirëse. Qa? Anive. Qka? Dhe me aronë se që kjo e prezentu në vështre. Në vështre, mos i ka ndodhë në isa në lullë vështrisë. Pa ku ti ndodhë lullit në isa me qitë para treni, sa s'ti ndodhë. Pa shfa lulli. Pa qka ashtë? Jo, qa ashtë, ka be fasu vështreja. Je vështreja për ata. Kësh? Qëhët, qëhët. Veq, une i mbodhë marak, mos gje nga kje Kosovë të bome. Mos nga kanë hi dreshtit për funit se ditë për ditë mëre. Qëre, mu rejna rejt, gjithë e i vathel ka pak. Veq, qitë të tjera këta nuk ka poreg me pagus për të shtinë në dhe. Për vej për penole me së në shtinë dhe se i helmën gjysën e qytetare bre. Bre zëti u vrovë bre. Që ose që të vishin të njaj për me shtinë në dhe bre. Për morë bre i këvë bre. Morë i këvë bre. Ma mirë për me të shi ty. Ha? Me të shi ty ma mirë për. Për ti për nuk shita. Për si u ka thirë dhe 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 Jo, asë në sniva ku qëve që se ke një. Jo, sniva e sniva, ka një nga mafronë. E, sa një këve që ka një nga nga grotë. Ha? Shkaj labino të ahire. Ku shkaj me jajnë, ka pasaport dhe shkof të dojtë e vetë. Ku shkaj me jajnë, oke. Ku? Në oke. Labino të ahire, për i zaj, kësëve Shqipërisë. Po. O, luja, lab, he të koda dëni ka bjupi. Bravë të kuftë. Në shtimin i valë, flëktë. Bravë të mi përngjo kodës tash. Na! Shohën gjia të pas. Bravo të pjaf! A fujtë me najqa të të kia. Bila ta kam por... E? Ramushi tash jenë bërë dytë bashk, kanë me kënuat kongen. Ani maj Kosovo, o maj bukuroshe. Tash aja mon zhogin kjo e kënë ma fërtë. Po dhe? E maj të u të anive ti. Që, anive tash, vesh me tima. Qka? Qëhet mëtëra jemi që e jarë Gjermani. E qëtë një laknur. Qa e ljubqita? Pe ljubqit. E shtin laknurin atë të qysh delë me në kejshin ke telefon të full, iso se të laknurin i bo të qyqe. Qaj në mëndi që i shpia? Krejshin shpia, hajin hama! Aron ju pas ka shkonë! Që e shqiptorët me njëherë me rost, që ku ju dhamë me njëherë, rap. Ja. A, brave. Pa njëve të maj. Ha? A kënive na i sen? Valohi prom, i kum njëve që të qa leshen. E vjetë e kajtë një. Ja, që t'herë që t'ash, asun e s'kom ni. Prima? Besbesoj që nina që t'jove jovën tjetër e kalzoj. E, bërë, vëllat që kemi nishtë dhe jovë, më s'tanin. Edhe pison t'jit nëhem, në qitë emision këna me posë rubriken Anite. Anite, top, Anite. Vëllat, jo dhe pa një e i trilonis, kështu që s'ka problem. Sigur t'ka me qenë. Êshtë e vërtet që thuj që gruja e trilon, për nuk është e vërtet. Gjenia me bukur që ka kriju vesë zote që ka di nuk din me trilu sane. Jë i triloni, se kanë thonë, gruja e ka shtipje që shishe. A më mosle ka maru shishen.
A për shef, për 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 shef. Se mos me falë s'ku në shish, janë aske shumë pasë në i. Po, kumë shtina, kumë shtina. Po, po, po. A për një profesorin, a ke njofë që ti në qatë? Për qimë se kom njofë profesorin, po për të kalëzoj drejt. Unë në kjo dhja nuk jem i pajtimi, nuk jem e pajtimi dhe shpër diçka. Për kujna jetë? Kërën i au dosh me lona dhe fotokopje në njerëzve. Kitë njeri dosh me po fotokopje pa 6 vana, se na duhet. E klonu? E klonu, po. Ma duhet, po. Për që si katër mi posën, këtë që bëllësh? Po, për e nija ke po, këta unikata ti qëtë ves njo. Ves njo, ves. Njofët mirë. Ja po, halal, halal. Ismailin vokrin e kështu për... Okej, a ke vetë Ismailin i sana po vazhdojmë nësës? Ja, veç falemderi shumë që ka orë Ismaili, edhe dhoshtë zoti shumë shëndet, e veç vazhdoj që është të qështu e hisë për t'lo dhe asë me pika... A s'ke pas përzime tonë korë, zatje kur dalë shre? U patë më pakuni bazen, të vjetë, të bazen, të bazen, të bazen, Kur që najmë, këtë dhe kënët më bëke hajde hajde, këma orë. Shurë dhe orë, najmë, Sofia e kam su. Hapat e parë. Kjo e gjelezën e kalëzën, unë e kumë su e në të qëto. Profesori, nuk e kumë su. Qështë e mësove? Ha? Mas pari, hapat e parë, me përshelë gullë hëtë, me shku kështë. E për që i kapë e hunën e qële gullë? Ta një mësova në shpinë, e ta një për masë që të përpora. Mirë, faleminderit. Sa është vështirë? Tonë e gjithë, më nuk nuk kanë për të kallë dhe drejtë. Pikojt të një u më në ti? He? Pikojt një u? Për një bazinja, për këtyt bazinja të të... Jo, për këtyt, për më do kështë, për më pas në zirë në batlovë më në ti. Valoj në batlovë, ty të pata në zirë, ty të pata në zirë pa vetinë, se ure të këmë zirë ti? Atë të? Ha, ure të këmë zirë ti? Atë të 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 shprima se Tre mujtit ka morë hëtë vetën, se pata mushën e frimë shadush. Ani unë e të falenderonë atë që më këtë shumë. Po që eshë, për na që të punë e kena, për na i gare. Pi u shli e sot i e që të, sot i e mërë që atjetë, dzjerë, edhe piksojna. Po, po. Po që dhe ujë shumë e pia, ke po që më ka nëherë me shku atje. Hajde, Sofi. E ke vetë, apin shumë ujë masi... Apin e me shumë ujë se vetë apin s'nolti, apin a konsumën ujë shumë. Jo, pi ujë, zakonisht se ujë është i mirë, i shëndet shumë e pia, po. Si dhe mësë me konë jallë, pëthe. E, po, ta shumë morë. Më përruar, profesor, shëndet, falemderit që t'kina, falemderit që egziston, dhe që t'in, jashtë na duhen. Falemderit, falemderit. Valla qato... Sa kemi reze... Ve qato, për përmas që e kishe pas në shtru, më be fasovë, zdi që farë me të, dështë ajo. Ne, mësë e qëtë gojë, ha? Ne, mësë e ka për gujë, ha? E, sërë!